Falja nuk është dobësi, është lehtësim. Ka njerëz që mbajnë inat, si me qenë barë në deri, por zemra lodhe duke mbajt pesh. Allahu e do faljen, dhe i do ata që falin edhe kur kanë arsye të mos falin. Falja nuk e ndryshon tjetrin me njëherë, por të ndryshon ty, të çliron gjoksin, të qetëson mendjen. Në Ramazan, falja ka arsye tjetër. Është më e lehtë, sepse zemra është më e butë. Nëse sot e fali dikën që të ka lënduar, pa zhurmë, pa fjalë, ke fituar më shumë se sa mendon. Profeti a.s. ka thënë se falja nuk ta ul vlerën, ta rrit. Ramazani po të mëson se nuk ja vlen me mbajtë zemrën peng për gabimet e tjetrit, sepse zemra e lirë i afrohet më shumë Zotit.